Hëngri 2 mandarina për një muaj çdo ditë dhe pa pritmas filloi të ndjente diçka që e la pa fjalë. Mandarinat janë të pasura me fibra, vitamina dhe antioksidantë të dobishëm për shëndetin e njeriut. Por cilat janë përfitimet që do të merrni nëse konsumoni të paktën 2 mandarina çdo ditë? Të shijshme dhe të sezonit, mandarinat e vjeshtës janë një recetë e vërtetë për shëndetin dhe për bukurinë. Ato janë një burim i ushqyesve të vlefshëm që kryejnë një veprim mbrojtës për trupin. Ato sjellin gjithashtu antioksidantë të fuqishëm që kundërshtojnë veprimin e radikaleve të lira, ndikojnë në mosplakjen e qerizave dhe për më tepër ndihmojnë në mbrojtjen e organizmit. Një arsye tjetër e mirë për t'i përfshirë ato në dietën tuaj. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe. Do të na ndihmonit shumë. Mandarinat, si portokalli dhe varietetet e tjera të agrumeve, sigurojnë pektin, një fibër të tretshme që lufton në sulmet e papritura të urisë. Për më tepër, ajo kryen një veprim prebiotik. Pektina lehtëson zorë dhe promovon rritjen e bakterieve të mira të domosdoshme për mbajtjen në formë dhe të shëndetshme. Por tregoni kujdes me sasinë. Mandarinat sjellin rreth 72 kalori për 100 gram, të cilat korespondojnë me gati 2 mandarina të mesatares dhe janë një frut shumë i sheqerosur. Ato sigurojnë gjithashtu sheqerna të thjeshta që asimilohen lehtë nga trupi. Ideale është që t'i konsumoni ato në mëngjes ose si një mezet lehtë midis vakteve dhe një zgjidhje pozitive në mbrojtjen e organizmit tuaj. Ndaj konsumi i këtyre frutave në dietën tuaj mund të ofrojë edhe një sër përfitimesh të rëndësishme. Duke konsumuar mandarina çdo ditë, do të keni më shumë energji në ditët e muajve të ftohtë. Ato sjellin minerale aleate në funksionet e duhura të sistemit nervor. Ato janë gjithashtu të pasura me kalium, me magnez dhe përveç kësaj sigurojnë vitaminat B, përfshirë vitaminën B1, B3, B6 dhe B9, të cilat janë të domosdoshme për të rritur energjinë në trupi dhe për të parandaluar edhe komplikacionet. Duke konsumuar mandarina çdo ditë do të dukeni më të rinj. Mandarinat kanë veti të mira gjithashtu kundër plakjes. Ato janë një burim shumë i mirë i antioksidantëve, të cilët janë të pasura me vitaminë C të dobishme për prodhimin e kolagjenit, proteina e cila është shumë e rëndësishme edhe për lëkurën, kockat, tendinat, muskujt gjithashtu dhe thonjtë. Fal veprimeve të tyre anti-inflamatore, ato bllokojnë veprimet e dëmshme të radikaleve të lira dhe kundërveprojnë me stresin oksidues, përgjegjës edhe për plakjen e indeve. Do të keni më pak toksina në trupin tuaj duke konsumuar mandarina. Mandarinat kanë një veprim të mirë detoksifikues, sigurojnë shumë fibra të dobishme për të ndihmuar në eliminimin e toksinave dhe substancave mbeturinave që shqetësojnë organizmin. Do të vini re rezultate më të mira sportive. Ato sigurojnë sheqerna të menjëhershëm që sigurojnë energji për trupin tuaj. Sigurojnë një larmi të mirë të mineraleve përfshirë këtu, kaliumi dhe magnezit, të cilat janë të dobishme në luftimin e ngërçeve të muskujve dhe në kalciumi i cili është i vlefshëm edhe për shëndetin tuaj të kockave dhe të nyjeve. Gjithashtu, duke konsumuar mandarinat gjatë sezonit të dimrit do ta keni më të lehtë të përmirësoni imunitetin dhe të mbani larg edhe komplikacionet e tij. Fal pranisë së lartë të vitaminës C, mandarinat sigurojnë edhe një forcë më të mirë kundër ftohjes dhe problemeve të stinës. Konsumi i tyre në mënyrë të rregullt do të ofrojë një mbrojtje më të mirë në shëndetin e përgjithshëm, citojnë ekspertët. Gjithashtu mandarinat janë një nga frutat më të mirë të agrumeve të cilat do të ndikojnë pozitivisht në rigjenerimin e organizmit. Mandarinat janë një frut popullor i agrumeve, kjo për shkak të aromës së tyre të fortë dhe të ëmbël dhe vlerave ushqyese të larmishme të cilat do t'i japin shëndetit tuaj. Ato kanë një reputacion për të qenë të ëmbla dhe janë edhe lehtësuese për shëndetin. Si çdo agrum, mandarinat kanë një bollëk të mirë të vitaminës C. Ato sigurojnë gjithashtu një sasi të mirë të vitaminës A. Në 100 gram mandarina do të gjeni 14% të marrjes së rekomanduar ditore të vitaminës A.
Falë vitaminës A, gjithashtu dhe vitaminës C, mandarina ndihmojnë në luftimin e inflamacioneve, por edhe përmbajnë shumë antioksidantë të rëndësishëm për rigjenerimin e shëndetit dhe parandalimin e komplikacioneve të tyre. Ato ndihmojnë gjithashtu sistemin tuaj imunitar të gjejë edhe të shkatrojë nga organizmi qelizat të dëmshme dhe gjithashtu të rigjenerojë më lehtë shëndetin tuaj. Kaliumi, i cili gjendet me shumicë të mandarinat, është gjithashtu shumë i mirë për qarkullimin e gjakut sepse zjeron enët e gjakut. Prandaj duhet ta përdorni kaliumin mjaftueshëm në dietën tuaj dhe ta konsumoni atë në formën e ushqimeve në mënyrë që vlerat që merrni në organizëm të jenë të plota dhe pa ndikuar në anën negative të tyre. Lëkura e mandarinave përmban gjithashtu edhe superflavonoide, antioksidantë të rëndësishëm që mund të shtohen në dietën tuaj si një lehtësues shumë i mirë kundër këtyre shqetësimeve. Përfitimet që do të merrni prej mandarinave janë të mira në shëndetin e lëkurës. Të kesh nivele të shëndetshme të vitaminës C në trup është shumë e rëndësishme për lëkurën e shëndetshme. Është treguar se vitamina C luan një rol jetik edhe për trupin e njeriut në prodhimin e kolagjenit. Element ky është shumë i rëndësishëm edhe për mbrojtjen e imunitetit. Kolagjeni është ai që e bën lëkurën të duket më rinore. Gjithashtu është treguar se vitamina C mund të parandalojë dhe trajtojë edhe dëmtimet e lëkurës të shkaktuara nga ekspozimi i diellit. Mandarinat janë një frut shumë i mirë edhe për shëndetin tuaj të syve. Një përfitim tjetër i marrjes së lartë të vitaminës C nga mandarinat është gjithashtu edhe mbështetja e saj për shëndetin tuaj të syve. Ka prova që tregojnë se përfshirja e mandarinës në dietën tuaj mund të japë rezultate fantastike edhe për shëndetin e zemrës. Një studim 5 vjeçar i më shumë se 500.000 të rriturve arriti të zbulojë se konsumi i të paktën gjysmë filxhani fruta të freskëta një herë në ditë mund të zvogëlojë ndjeshëm riskun e sëmundjeve kardiovaskulare. Pjesëmarrësit të cilët hanin fruta çdo ditë kishin afërsisht 33% më pak gjasa të humbisnin jetën nga një atak në zemër ose nga një goditje në tru. Mandarinat janë një opsion i shkëlqyer për konsumin e përditshëm të frutave. Mandarinat gjithashtu janë një zgjidhje shumë e mirë edhe për personat që duan të humbasin kilogramët e tepërt. Mandarinat mund të ndihmojnë në humbjen e peshës duke rritur marrjen e përditshme të fibrave. Agrumet, duke përfshirë mandarinat, sigurojnë fibra të patretshme, një lloj që nuk fermentohet në zor si celuloza. Kjo lloj fibre rrit ndjeshëm edhe ndjesin e ngopjes duke ndaluar edhe kalimin e ushqimeve nëpërmjet traktit tuaj tretës. Nga ana tjetër ndihmojnë në rregullimin e oreksit, i cili mund të nxjisë edhe humbjen e kilogramëve të tepërt. Ulëntimet tregojnë se njerëzit të cilët konsumojnë më shumë fibra, krahasuar me ata që konsumojnë më pak fibër, janë më të aftë që gjithashtu të ruajnë peshën e tyre trupore dhe të parandalojnë shtimin në peshë. Ato që bëjnë mandarinat në dietën tuaj mund të luajnë gjithashtu një rol të rëndësishëm edhe për organizmin tuaj, duke furnizuar me element ushqyes të rëndësishëm, duke parandaluar komplikacione dhe duke sjellë rezultate fantastike në rigjenerimin e organizmit dhe parandalimin e komplikacioneve të tyre. Ekspertët këshillojnë vazhdimisht konsumin e mandarinave në formën e tyre natyrale. Duke konsumuar të paktën 1 deri në 4 kokra mandarina çdo ditë, do ta keni më të lehtë të merrni përfitimet e tyre në dobi të shëndetit dhe të parandaloni gjithashtu një sër shqetësimesh, të cilat lidhen edhe me periudhën e vjeshtës dhe të dimrit. Mandarinat janë një frut shumë i rëndësishëm për të pasur vazhdimisht në dietën tuaj. Konsumi me kujdes i këtij fruti dhe brenda normës së lejuar do ju ofrojë një sasi të mirë të antioksidantëve. Antioksidantët do të mbrojnë trupin dhe do të neutralizojnë efektet e dëmshme të stresit oksidativ. Mandarinat janë një frut i cili do të forcojë imunitetin falë vitaminës C, do të ruajnë shëndetin e trurit, përmirësojnë shëndetin e lëkurës dhe ndihmojnë gjithashtu edhe në humbjen e kilogramëve të tepërt. Andaj konsumi i tyre brenda normës së lejuar sigurisht do të jetë një element pozitiv në dietën tuaj. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë.
të mos zhvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.